Mirë se Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites. Në takimin e sotëm do të jemi në pjesë të parë me dy këngëtar shumë të dashur për të gjithë ata të cilët e preferojnë muzikën popullore, sidomos atë të jugut. Do të jemi me Jurgen dhe Mariola Kaçani. Patjetër, marrëdhënia e tyre vëllai motor ka bërë që të jenë edhe shumë të lidhur në skenë, të jenë ndër artistët e preferuar për të gjithë që i shohin edhe si një dyshe e pandashme. Sot do të kemi në vizionin e pasdites për na treguar për marrëdhënien e tyre, por edhe për jetën personale për të marrëdhënies që kanë si motor e vëlla dhe jeta profesionale. Pjesa tjetër e emisionit i dedikohet një djali i cili vjen nga Kosova për na treguar atë që ka qenë eksperjenca e tij në luftë. Ai është një ish ushtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, por ka marrë një mision i cili është mjaft fisnik, që prej viti 2009 për të bërë bashk vullnetar të cilët kryesisht operojnë në operacione kërkim shpëtimi. Janë të shumta rastet që ai i ka dhënë ndihmën duke shpëtuar edhe jetën, do ta njohim më shumë në pjesën e fundit të emisionit. Para se të ndjekim një material për Jurgenin dhe Mariolën, unë dua të falenderoj Geraldina Spozën, sepse fal tyre edhe atmosfera festive ndihet në vizionin e pasdites me mjeshtërim, por edhe stilin e pangatërrueshëm, ata kanë sjell atmosferë të jashtëzakonshme festive në studion ton. Faleminderit Geraldina Spoza që ndërtoni ëndra. Ndjekim fillimisht një material teksa pas pak do të jem me Mariolën dhe Jurgenin. Mariola dhe Jurgen, mirë se vini në vizionin e pasdites, është shumë kënaqësi. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të kemi të dyve dhe sidomos tani që është një atmosferë festive, besoj që muzika juaj dëgohet edhe më shumë të gjitha festat që janë për fund vit. Shumë vite për krah njëri tjetrit edhe në muzikë. Besoj Mariola ka qenë e para që e ka nisur dhe ka krijuar emrin e saj duke bërë pjesë ndoshta të muzikës popullore, më pas edhe Jurgenin. Sa vite janë bërë bashkë paktën në skenë? I keni numëruar apo është e pamundur tani të mbani llogaritë? Që s'do flasim profesionalisht, është diku te 12-13 vite. Që s'do flasim pastaj që festivalet e fëmijëve, se kemi filluar goxha herët. Janë diku te 20 vite. Shumë e gjatë. Ka qenë Mariol, ka qenë ti, po. Edhe unë edhe Jurgeni të njëjtën hap kemi ndjekur, që fëmijë në kompeticione dhe këngës popullore, festivalet e fëmijëve. Po. Edhe Jurgeni po ashtu, pastaj të dy krijuam Motor e Vëlla. Normalisht, profesionalisht, Mariola doli më përpara, duke qenë se më e madhe. Po. E pastaj u bashkë ngjita dhe unë. Besoj kanë qenë prindrit tuaj ata që kanë dashur që të jeni pjesë e muzikës duke ju shtyr apo është ndjerë talenti që kur ishit vegjël dhe ka qenë e pashmangshme, duhet thënë, të merrni pjesë. Tani talenti në radhë të parë, por edhe nga ana e babit, babi sidomos, e ka pasur ëndër muzikën. Madje edhe vetë ai e ka nisur deri diku, por si kanë qenë ato kohë ka lënë për gjysmë. Normalisht dhe mbështetja, që ata na kanë dhënë, sepse kanë qenë kohët kur gjithë emigronin në atë periudhë dhe Biles dhe baba jon ka emigruar dhe ndërkohë për ne na latë ndiqnim karrierën, ndiqnim shkollën. Na kanë përkrahur. Na kanë lënë talentin të ngelej përgjysëm. Nga ana tjetër besoj që Jurgeni ka pas pak më të lehtë duke patur motrën më të madhe e cila po ecte përpara. Ka qenë kështu Jurgeni apo dhe përgjegjësia, ndonjëherë bëhet edhe më vështirë kjo? Janë të dyja së bashku, sidomos dhe përgjegjësia, sepse Mariola shumë mirë më dha një dorë shumë të madhe, por dhe atë dorë unë duhet ta shtrëngoj fort. Kështu që normalisht me punë, me përkushtim, duke i bërë njerëzit për vete, të dy së bashku, që dhe unë dhe ajo të jetë krenare për mua, më kupton? Është një përgjegjësi e madhe. Si ka qenë Jurgeni në këtë rrugëtim profesional, Mariol, ta ka lehtësuar? Që Jurgeni, për post faktit që mund të ketë pasur një dorë, por ka ditur ta vazhdoj dhe ta punoj atë talent që ka. Sepse mund të kesh talent, por mund të ngel aty. Jurgeni ka punuar dhe ka fituar vetë rrugëtimi dhe aty ku është sot. Jo vetëm prej meje. Por falë zotësis ti, falë punës, për kushtimit dhe komportit që kam me publikun dhe me njerëz. Sa tjetër, puna e bënd vështirë marrëdhënien mes motor e vëlla? Jo. E vështirëson raportin apo e afro? Për kundra. Pa diskutim që gjërat të vogla do kemi, se nuk diskutohet për hirë të punës njëriu se cili ka mendimet personale dhe të ndryshme nga njëri tjetëri. Por që ne të dy komportojemi mirë me njëri tjetërin, kemi një qasje dhe në mendime dhe në gjithë shka. E trajtojmë punën si shok, më shumë se ta... Që ka ecur, besoj shumë mirë. Cila mendoni që e ka bërë ndoshta raportin tuaj edhe të ngushtë? Se shpesh herë mund të jesh motër e vëlla dhe nuk e ke dot një raport shumë ngushtë, sepse karakterin ndryshme bën të vështirë. Ndoshta po, ndoshta është dhe kjo nga se thua kultura që kemi marrë dhe nga prindrit, që na kanë dhënë këtë dashurinë për të patur për një tjetër respektin, mosha, të gjitha, domethënë dhe normalisht
duke rritur dhe në pun, duke mbështetur njëri tjetrin, nuk ka pse të ketë thash, përveç atyre që mund t'jen mos marveshje të një prodhimi, të një produkti, të një këngë që ne po nxjerrim, pjesa tjetër nuk ka pse të jetë, sepse ne kalojmë mirë. Kemi pasur një marrëdhënie, jo vetëm motër e vlla, por edhe si shok, bashkë me njëri tjetrin. Nuk na ka cënuar, si thua, kjo kemi një lloj inferioriteti apo një lloj xhelozie, absolutisht jo. Sepse ne kemi pas dashuria e pastër. Pa diskutim. Edhe kjo e lecon, po tret janë ato pika ndoshta në profesion dhe në këngë ku nuk i keni ndoshta shumë shijet e përbashkëta, apo duke qenë se muzika popullore një linjë ka është. Jo, nuk është shumë e vështirë. Muzika popullore është shumë e vështirë sepse unë mund të kem një preferencë të melodisë tjetër, Jurgen, por neve të dy prandaj thashë është tamam, një kimi motor e vlla. Domethënë jo vetëm si motor e vlla, po edhe në punë e kemi atë kimin që të dy na përputhet. Dhe po të vësh edhe te këngët që kemi dhe gjërat e ndryshme, i kemi përshtatur me njëra tjetrën që si ka dalë diçka që un kam nxjerr atë pjesën time, kjo Marela ka nxjerr pjesën e saj. Duke dhënë më të mirë. Dhe duke u bashkuar në këngë ka dalë sukses. Kështu që duhet thënë në rastin tuaj vlen ajo shpreha bashkimi bën fushin apo jo? Patjetër, patjetër. Po, është mëse vërtet. A ka qenë një strategji ndoshta edhe për të patur më shumë dashamirës ndaj vetes se duhet thënë që të paktën ne shqiptarët kur shohim bashkim familjar, kur shohim që njerëzit janë edhe më të lidhur, i tërheq më shumë, i bën më pjesë të nuk ka lidhje. Nuk është për çështje për të tërhequr. Un isha shumë mirë edhe vetëm. Pa diskutim që motër e vlla ka dhënë rezultate akoma më shumë sepse njerëzit pa diskutim që kur shofin motër e vëlla, po bure grua, po nuk diskutohet që ka të kryer një farë respekti, një farë besimi dhe për një sebet familjar. E ka përforcuar, si thua, më shumë për të dy neve rrugtimin tonë. Ne po flasim më shumë për benefitet, po ka dizavantazhe në këtë rast? Nuk ka asë dizavantazhe, sepse normalisht të flasër për dizavantazhe, do thua është ku do jenë ato dizavantazhe. Ne i përmonë pak më parë që kemi një marrëdhënie motër e vëlla, si të thuash, si në këngë, si në prodhimtari, si nga ana financiare, prapë në një familje, në një bashkë. E keni gjërat bashkë. Projekti më i dashur për të dy, që e keni bërë me më shumë për zemër, ndoshta jeni investuar edhe më shumë, cili është? Nuk do veçoja ndonjë projekt që do thosha më i dashuri. Pa. Pasi për gjitha projektet ne japim maksimumi, nuk kemi atë pjesë të, që thjesht hajtë bëjmë një këngë sa për të qenë treg. Nuk ecim me këtë moto, si thua, shëgjën, ecim gjithmonë që çose bëjmë diçka. Edhe promocion shumë komercial, po nga ana tjetër për të qenë vetja në atë shkollë. Mariola vjet ka bërë një pauzë afërsisht 12-13 muaj pa nxjerrë një këngë. Thjesht po na vinte diçka që duhet ta nxjerrim, derisa erdhi momenti i dur, nxorëm diçka që vërtet godit, domethënë nuk është se ecim që ha të bëjmë diçka thjesht mbushim tregun. Duam që çdo gjë që ne bëjmë vërtet japim maksimalen tonë, më kupton? Nuk diskutohet që ka edhe krimtari që janë vërtet më të bukura apo më të pëlqyera, por nuk ka lidhje me kur ke diçka me pasion dhe vërtet e do, nuk nisesh që thjesht të bësh diçka. Ne mundohemi gjithmonë me shpirt që të japim sa më të mirën. Tani, ajo është çka transmetohet e publiku dhe si e mirëpret publiku është tjetër gjë. Sepse un ka këngë që mund t'i kem më të dashur as një këngë që është më e pëlqyer te publiku. Por kjo nuk ka një të tillë, ka një projekt që ti e ke për zemër dhe që nuk e ndan? Dua të them për shkakun ka këngë në album apo në repertorin ton që mua mund të pëlqej më shumë dhe Jurgeni thotë, po kjo s'është ndonjë kush e di, mua pëlqeni them si këngë. Nuk është thjesht një këngë precize, po flas në përgjithësi. Ka një projekt që ju ka surprizuar edhe ju vet për ecurinë që ka patur dhe për mënyrën se si publiku e ka thithur atë që keni realizuar? Jo. E kemi pritur pak a shumë. E keni pritur, e dini se çfarë do. Pak a shumë, si të thuash, në çdo performancë ne bëjmë, e kemi këtë si tip që të shikojmë çfarë publiku pëlqen, ku publiku shpërthen. Dhe duke shfrytzuar të këto elementë që ne i marrim gjatë performancave live, mundohemi që t'i sjellim dhe në një këngë tonë. Kështu që gjithmonë e kemi atë pritshmërinë për një material, një projekt që ne sjellim, e dim deri ku do shkojë. Ju sigurisht për çdo projekt punoni fort, kështu që është e pamundur që t'i ndani, por nga ana tjetër kur shkoni në event apo atmosfera të ndryshme që krijohen, qoftë edhe jashtë, cila është ajo këngë që publiku e kërkon sa herë ju sheh, që ndoshta edhe ju identifikon pak? Po varet, për shembull Dallgët Buzëjonit ka qenë një kolazh. Po. Që realisht ka pas një impakt shumë të fuqishëm. Do me thonë, nëse këshim publikuar këngën, dhe njerëzit kur do dali, këshim parë disa performanse, një performanse, dhe njerëzit e kërkonin, pa dali, akoma kënga thoshin kur do dali, kur do dali, kur do dali, me thonë, një kërkesë e jashtë zakonshme po flasë.
ka në koncerte për shumë që kërkojnë këngën Javë Lonjato ose këngën Nipçe që ka bërë Gjeni po ti mbir. Varet nga njerëzit, këngën e Xhaxhaj, domethënë janë tematika që deri diku i prekin paksa të gjithë. Po, dhe besoj kur janë në raportet familjare në tekstin e këngës janë edhe më jugu e ka specifike, veçanërisht jugu e ka specifike Xhaxhaj, Nipçe, Ndajon, Halla, Tezet, i kemi qef këto. Sigurisht. Cila është Dasma? Ku kanë hedhur më shumë lek. Pra që jeni ndjerë mirë se. Tu po flasun duke qenë se. Se ju ka këtë pikë të fortë që edhe hedhim. Unë me menaxhimin, kështu që po e ktheu këtë përgjigje, nuk është se ne funksionojmë me bakshishin e hedhur ose diçka. Ne thjesht kemi një pagesë tonën dhe japim maksimalen për atë pagesë. Hidhet 0, hidhet 100, hidhet 10.000, për ne nuk ka rëndësi. Kështë një përgjigje diplomatike për mos thënë se cila ka qenë shifra më e madhe që ju kanë hedhur. Dhe mesazhet e njerëzve, domethënë sepse pyesin te kjo pjesë që s'po por çfarë hidhen. Dhe ne funksionojmë vetëm me çmimin ton dhe aty. Japim maksimale, nuk bëjmë diferencë. Pa diskutim që ka pasur edhe Dasma që janë hedhur lek, por prapë, siç e tha Jurgeni, ne nuk bëjmë dallim. Ne kemi një pazar të caktuar, një çmim të caktuar dhe me të cilin jemi të kënaqur. Ne kemi ndarë kush mund të ketë, kush mund mos të ketë. Gjithsesi ka atë xhepin e vet. Sigurisht. Ata që kanë dëshirë hedhin, ata s'kan dëshirë, gjithë kanë dëshirë, nuk e besoj këtë gjë. Mundësia, por edhe në varësi të mundësisë, patjetër. Publiku më i ngrohtë që keni ndjerë ndonjëherë, besoj për shkak se edhe udhëtoni kur shkoni jashtë, mungesa që ndjejmë për Shqipërinë e bën që të ketë edhe një afrimitet më shumë me muzikën që krijon. Patjetër. Unë mund të them që kudo, si në Amerikë, si në Greqi që ishim para pak ditësh, në Itali, apo kudo, në Angli, apo kudo që ne shkojmë, mendoj që publiku, muzika nuk ka më ka ikur ajo koha që thoshim, është ajo, tani është interneti, avionat janë, vinë edhe ikin sa herë të duan. Unë mendoj që kanë atë dëshirën dhe muzika popullore, prandaj quhet tabani i shqiptarve, sepse do të ngel me breza dhe kur nuk besoj se do të mungojë. Kështu që unë mendoj që kanë atë dëshirën e duan, sepse njerëzit kanë nevojë dhe të relaksohen, të harrojnë ato halle dhe të dëfrenë. Nuk kanë ndryshuar dëshira që kanë për muzikën në popullore, apo jo, ndonë se vitet kalojnë, shtohet. Biles dhe rinia, në qofë se pati, le të themi një periudhë, nuk mund të përcaktoj me vite që pjesa me madhe rinis, thosh nuk bëj dasëm, nuk tani rrëtuar ajo dëshira duke par dasëmat që realizojnë ambientet e mrekullueshme që janë bërë në Shqipëri dhe jo vetëm. Dhe duke parë gjithë këto videot në për internet, sa bukur ka dalë Dasma, si kërsen njerëzit, janë bërë dhe të rinë tani që duan me pa tjetër, vinë nga Amerika, Greqia, Italia, Gjermania, nga do vinë në Shqipëri për të bërë Dasma. Ka më shumë Dasma tani po themi si ka qenë kjo verë, edhe pse ne patëm një pauzë për shkak të pandemisë e cila bëri që të mos kishte shumë. Ne kemi qenë mirë, prap thash duke qenë me që mirë e mërë menagjimin me datat për përgjigje, mund ka qenë goxha mirë, do me thënë në numri Dasmave që goxha aty ku ne e donim, mbi desa më lartë. Dhe duket që viti tjetër dohet akoma më dhe më mirë. Se kanë fillu prenotimet, po, pa tjetër. Mirë, kjo është gjë shumë pozitive. Pse e bën menaxhimin Jurgeni edhe pse është më i vogli? Si është bërë kjo ndarje? Unë, kur ka qenë Jurgeni në Australi, unë jam marrë gjithkohës. Po. Erdi momenti që Jurgeni, të them të drejtën, nuk mund t'ja mohoj këtë gjë. Ka një diplomaci që e karakterizon. E vurar edhe në përgjigje. Unë jam pak më e prerë, për vetëm i pak se dhe femër, pa diskutim. Por që e kemi ndarë të punë, duke qënë se Jurgeni dhe Mashu, se unë janë bërë dhe nën, dhe të merem dhe me punën e menagjimit. Merem dhe me rjetet sociale, pak është në te, për kështë që e ka marun këtë pjesë. Mendoj që ka më... Jo, se ka më ko, po mendoj që është më i përshtatshëm. Është më i përshtatshëm. Mirë për këtë aspektin familjar, ne do flasim pa tjetër, Mariola është bërë nën e nga ana tjetër edhe Jurgeni, por ne do të shkojmë në një hapsirë publicitare dhe rikëthemi vetëm pas pak për të ndalur pak të kjeta familjare.